Unë si filozofi loje isho gëgjatë ndryshme, që thashme për para, shte stil tjetër që luante De Biazi. Në fillim të këtyre eliminatoreve, nuk mendoj se e kemi pasur atë bashkimin e grupit që ishte në kohën e De Biazi, se realisht ne i dalohej një loj euforie dhe një loj miqësie që ishte mes lojtarve, tash më duket që e kemi edhe tek kombëtarja e këtij viti, por unë mendoj që në 2016 kemi pasur pak më të vështirë për të kualifikuar, edhe pse ky rrugtimi këtë herë ka qenë realisht shumë i vështirë, se për çdo ekip është, por në 2016 kemi pasur disa vështirësi të tipit Portugalia, Danimarka, kanë qenë ekipe edhe me më tepër peshë se që janë ekipet me cilat ndeshemi tani, pa ulur nivelin e vlerës që kanë këto kualifikues, se pa tjetër është historike edhe më fakti që ne jemi kualifikuar duke qënë koha, do kualifikohemi më sak, duke qënë dhe koha e grupit. Por që besoj se në nivel cilësori me më mirë tani, po vështirësia ka qënë pak më e lartë 2016. Do e nga i parashikim, paraprakisht. Atë, unë do thoja, ndeshja do dali 1-1, Brazil. 1-1. Si në nida e adhe një pike, adhe një gol. Dhe, e di pse them kështu, që të dalit dysh. Të kundërtën. Eriko. Jo, uroj të fitoj, nuk e di, nuk i bidot një parashikim, duke qenë se dyja skuadra luftojnë, me identime, të qofshë e gabuar, nuk do të ketë, zbesoj të ketë shumë gola, duke parë edhe mënyrën si pritet luajnë skuadrat, por mjafton që ne të arrim ato objektive. Sepse nuk e mendoj umbje fare, umbje nuk e mendoj, këtë e them me plot bindje, edhe në kraun tjetër, po të qikojmë edhe në pjesën tjetër ku luan Polonia me Çekin, them që me favorizuar është Çekia, për vetë faktin, sepse Polonia, edhe nga informacionën që kam nuk luan as Lewandowski, them që të dyja ndeshjet ka shumë dikim me këtë ndeshje, ka shumë dikim. Them që të dyja ndeshjet sot në grupin ton do të jetë edhe Polonia Brazil dhe Moldavia me Shqipërinë Brazil. Ka direkt varësi direkte sepse kjo luhet më parë dhe deri në 2045, pastaj marrin një lloj kthese llogarit. Nëse Shqipëria mbyll, pastaj matematikisht Moldavia i jep e mbyll në aspektin e eliminimit dhe Çekia edhe me një barazim, por edhe me këtë ecuri pastaj i ka gjërat më të lehta, si ndeshje direkte. Po, diçka për ta përmbyllur. Unë them që sot kemi për të festuar para prakishe dhe si që tash fillim në stadion të hënën do shihemi thjesht për të vënë atë që është mbitor, sepse dihet që kualifikimi do vi. Lenida, të falenderoj shumë, të uroj një mbrëmje qetë, edhe shikim të këndshëm sigurisht ndeshjes.